80 raketa balistike Tel Avivin duke detyruar banorët izraelit të futen në strehimore. Sulmet e Iranit vinë si akmarrje për fushatën e Izraelit kundër Hezbollahut në Liban dhe vrasjen e liderit të kësaj organizate Hasan Nasrallah. Alarmet u dëgjuan në të gjithë Izraelin dhe shpërthimet u dëgjuan në Jeruzalem dhe në luginën e lumit Jordan. Garda revolucionare e Iranit thasë se Irani kishte lëshuar 10 raketa në Izrael dhe se nëse Izraeli hakmerrej, përgjigja e Teheranit do të ishte më dërmuese dhe shkatruese. Një zyrtar i lartë iranian i tha Reuters se urdhri për lëshimin e raketave në Izrael ishte bërë nga lideri suprem i vendit, Ayatollah Ali Khamenei. Nga ana e tij, sipas gardës revolucionare iraniane, Khamenei mbetet në një vend të sigurt. Irani tani është në gjendje lufte, kështu deklaroi Ministria Iraniane e Inteligjencës duke paralajmëruar se Teherani do të përballet me vendet që mbështesin Izraelin. Sa kaq mësohet se disa nga raketat iraniane të lëshuara drejt Izraelit u kapën nga sistemet antiraket amerikane të vendosura në rajon, përpara se të arrinin në qiellin e shtetit hebre dhe jo nga kupola e hekurt izraelite. Kjo është bërë ditur nga burime amerikane të cituara nga BBC. Sipas një zyrtari të mbrojtjes amerikane, shkatruesit e marinës amerikane në detin Mezdhe Lindor kapën raketa balistike iraniane gjatë lëshimit të së martës. Ushtria izraelite bën me dije se nga sulmet iraniane nuk pati të lënduar. Si kundër përgjigje, zëdhënësi i ushtrisë izraelite deklaroi se sulmi iranian do të ketë pasoja. Media izraelite citoi ushtrinë izraelite të thoshte të martën se forcat ajrore do të vazhdojnë të kryejnë sulme të fuqishme në të gjithë lindjen e mesme. Izraeli ka plane për të kundër përgjigjur ndaj sulmit raketor të Iranit. Ky sulm do të ketë pasoja. Ne kemi plane dhe do të operojmë në vendin dhe kohën që vendosim. Disa raketa iraniane të gjuajtura në Izrael të martën brëma kishin ndikim të drejtpërdrejtë në Izraelin qendror dhe jugor. Ne jemi gati për ta. Ndërkohë në frontin tjetër të Izraelit, videot e shfaqura nga mediat ndërkombëtare në Gaza tregojnë banorët të cilët brohorasin ndërsa raketat iraniane fluturonin mbi Izrael. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë reaguar nëpërmjet sekretarit të mbrojtjes Lloyd Austin. Ai i tha homologut të tij izraelit Yoav Gallant se Washingtoni kishte arritur gatishmërinë e forcave në rajon në pritje të sulmit iranian.